Ne kemi tonën, ndërkohë që keni rastin që të flasim pak edhe për pjesën që është pjesa kryesore, që është çfarë do bëjmë më tutje. Me Vlorën, çfarë do bëjmë më tutje, Bruna, se kemi shumë gjëra për të bërë më vonë. Janë të gjithë në një mendje që Vlora ka tjetër standard zhvillimi dhe tjetër dinamik. Këtu biem dakord gjithë, majtë dhe të djathtë. Bruno do ta ketë më të lehtë, po Bruno si takon ato punë të përditshme të qytetit, të përmirësoj shërbimet bazë të qytetit. Edhe i ka vënë vetes ca sfida që besoj fort tek stafi që do të ngre, edhe aftësitë e mia drejtuese diku edhe intuita në drejtim, që të kemi një Vlorë më të pastër, pavarësisht se duket si një vetëm një fjali, po përmban një strategji që i duhet në qytetit turistik dhe që u përball në qytetin turistik me këtë problem. Pastaj do ta shikoj rruga e lagjestime, sepse lagjet e Vlorës kanë probleme të infrastrukturës të përditshme dhe të gjithë bashkë kemi nxjerr një moto për Vlorën që Vlora të jetojë 365 ditë me atë intensitet që jeton edhe në sezonin turistik. Na pëlqen sezoni turistik shumë në Vlorë, që e ndjejmë Vlorën si një kryeqytet përtej dhe Shqipërisë, kështu që e duam Vlorën dhe në dimër me të njëjtin intensitet. Bruna, në fakt në spital në Vlorës e bëri që në dur, kështu që shpresoj shumë mirë që ata drejtorët të vinë atje në rresht të gjithë të parët, para fillimit të orarit zyrtar, dhe të ikin në fund fare kur të gjithë të tjerët të jenë në shtëpi. E para, e dyta, Bruna duhet marrë gjithë listën e atyre që janë në punë edhe të filloj me gërshërë të presi gjithë pemët, degët e nepotizmit atje. Në Vlorë, në administratë, se është një histori e madhe në vete ajo. Dhe treta pastaj nuk ta kam në rakun për të tjerat, por këto të dyja po t'i them që të dëgjojnë vlonjatët dhe të ndjekin këmba këmbës në këto të dyja. Drejtorët do të vinë njerë të gjithë në mëngjes në rresht të bashkia, një nga një të futen atje dhe në orën 7:30 të jenë rreth rrotull tryezës tënde dhe pastaj të ikin në 8 fillojnë punën. Kryeministër, administrata e spitalit nuk ka vajtur asnjëherë në orën 8:01 në kafe, edhe din të gjithë këtë në historinë e qytetit. Dua që të drejtorët e Bashkisë Vlorë të shkojnë në punë në 7:30 në rresht njëri mbas tjetrit dhe të vinë atje. Kush nuk vjen në rresht atje, tiki vi tjetri. Dhe 100 ditë duhet krahasit gjithë tema e nepotizmit. Do filluar nga kushëria tu. Kanë kushëria dhe. Jo, për fat jo. Ja ta gjejmë rënjallë, mos kemi. Ska po e patë ta gjejmë. Gramos për Tepelenën, si do vazhdojmë mbas gjithë atij tërmeti që patëm në Tepelen. Shumë punë janë bërë kryeministër për Tepelenën. I kemi evidentuar gjatë asaj periudhe të gjitha gjërat, kemi marrë çka kanë njerëzit. Kemi disa gjëra të vogla për të përfunduar. Në mbështetjet e agroturizmit e jemi me këtë paketë me maleve kemi rreth 73 aplikime po. Dhe kjo tregon që investimet do vazhdojnë. Mendoj që ne do i mbështesim bashkia, do shkoj derë më derë për të qarë hallin kujto edhe për ndihmuar bizneset që duan të investojnë aty, njerëzit që po me Beratin Berat është vështirë edhe ti se të kalon stafete goxha stafete vështirë. Vërtet sfidë e madhe, sinqerisht, është sfidë e madhe sepse në vitet e fundit Berati është transformuar rëndësisht. Transformuar në infrastrukturë, në shërbime, kështu është me të vërtet një sfidë e madhe. Gjithsesi unë mendoj që nuk ka nevojë për eksperimente, pra rruga është e shtruar, thjesht duhet mbajmë ritmin dhe fokusi im aty do jetë. Të vazhdojmë punët që janë nisur, fokusohemi për të marrë investimet e reja. Fatmirësisht infrastruktura e rëndësishme ka përfunduar, kemi edhe disa projekte që kanë nisur tani, kështu që fokusi do të jetë
mbajtja e këtij standardi. Kjo është sfida më e madhe. Po me Matin, çfarë do bëjmë të reja? Me Mati dhe këtë vit ka dalë si bashkia me performancë më të mirë, është e para, edhe ne duhet vazhdojmë ta majmë këtë ritëm, ashtu si them edhe më parë Agroni ka punu shumë, po sot duke pasur edhe një mbështetje shumë madhe nga pjesë e qeverisë, duhet të vazhdojmë këto investime, duhet të vazhdojmë këto projekte që kanë vazhdu, që në mat nuk ka shkoa për eksperiment që të themi mbrapa. Matin do të vazhdojmë me këtë rrugë, me këtë ritëm, me këtë energji, që punët e mira mos ndalen. Edhe do të vazhdojmë me të njëjtën bashkëpunim, përkushtim për Matin, që Mati të vazhdojë këtë rrugën se e meriton. Tani që është bërë rruga Arpit, 50 minuta është. Edhe zhvillim duhet të mori edhe më shumë zhvillim. Duke pasur edhe mbështetjen e juaj, besoj se edhe Mati do të rrinë këtë lloj nivele. Që kemi. Cëriku tani janë rrit pritshmëritë, ta dish. Është vërtet është rritur goxha pritshmëritë. Jemi bashki me karakter bujësor dhe fokusin besojmë të përmit ngelur deri në zgjedhjet e ardhshme do ta fokusojmë më tepër tek bujësia. Edhe pse dua të theksoj 2 projekte të rëndësishme që njëri është ndryshe nga Salla Vlora me ndihmën e kryeministit, bëhet fjalë për palestrën tashmë të nisur si ide, po shpresojmë ta finalizojmë për vitin 2026 palestrën e peshngritjes, e cila jo nuk do jetë vetëm palestër peshngritje, por do ketë kinema, do ketë shërbime të tjera brenda. Dhe ky është një projekt goxha i madh për qytetin Cerrik. Dhe është falë kryeministit. Se nuk e dini, se unë e di për shkak detyrës, Cëriku prej shumë vitesh është fidanishtja e kampionëve të peshngritjes. Nuk e di se çfarë. Kemi kampion botror, kampion europian. Nuk e di se çfarë ka atje në gjë, uja, ajrja, se di çfarë ka atje, po atje ka një tradit, është dhe profesor i famshëm. Ka një tradit që të vegjël merren me peshngritje edhe janë sa kampion. Medalje, ka më shumë medalje Cëriku, domethënë ka marrë çunat atje të peshngritjes, kanë edhe vajzat. Po, kemi edhe vajza. Kanë marrë medalje në total më shumë se sa, nuk e di, gjithë tjerët bashkë, nuk e di, është një shifre llatashme. Kështu që për këtë arsye po flet për të pjesë. Dhe një projekt tjetër që kemi në VMC dhe besoj se me problematikat që kemi do të jemi ndoshta bashkia e parë green në shpenzimet e energjisë. Kemi marrëdhënie shumë të mira me Gizin Gjerman. Ne kemi bërë projektin e parë fix kompostimit mbetjeve që besoj se jeni ndjeni. Po tashmë si jam ndjeni, po jo ishte gjëja që më bëri shumë kurioz dhe që aty fillova ta ndjekun ato ndisin shifra se çfarë bënte. Dhe tashmë kemi një projekt që jemi drejt finalizimit për një investim nga Gizi Gjerman rreth 1 milion euro. Parashikojmë që të ndërtojmë panele që më pas këto të heqin shpenzimet e gjithë bashkisë. Pra gjithë thotë ndryshim rrugor, shpenzime në shkolla për energjinë, shpenzimet të bashkisë. Dhe kjo do na mundsoj që rreth 160-107 milion lekë vjetra që ne paguajmë me vit për energji, kursehen për më pas shkollave dhe të implementojmë ndoshta në gjitha shkollat me siguri pjesën me chiller, pra mos jetë më as kaldaja, naftë, dru etj. Por të arrijmë tani që këto shpenzime i kemi në zero dhe këtë investim ta kthejmë për këto shkolla. Dhe kjo pa paguar asnjë taks nga taksapaguesit të Cerrikut, sepse është ndihmë që vjen nga jashtë. Besoj se me këto 2 projekte që mendoj që vlen të theksohet, e ardhmja e Cerrikut do të jetë ndoshta i afrohet pritshmërive, sado që pritshmëritë më vërtet janë shumë